Akti normativ për disa ndryshime në buxhetin e vitit 2014 solli përplasje në Komisionin e Ekonomisë mes Ministrit të Financave Shkëlqim Cani dhe deputetëve të opozitës. Ministri Cani tha se ndryshime në buxhet do të bëhen në tre objektiva: rialokim të fondeve në procesin e shpronësimeve, në sektorin e energjisë dhe për disa projekte të konsumit. Kështu 1.5 miliard lek do të shkojnë për ecurinë e proceseve të shpronësimeve, ndërsa 1.5 miliard të tjera do të shkojnë për kesh për të shlyer detyrimet e sektorit privat. Por lidhur me detyrimet ndaj sektorit privat, opozita e cilësoi si të panevojshëm këtë akt normativ. Sipas ish ministrit të Financave Ridvan Bode, qeveria ka lidhur kontrata të reja në dhjetor dhe i ka parapaguar të gjitha punimet. Dhënien e një huaje industrisë energjisë, në rastin konkret keshit, në mënyrë që të shlyej detyrime ndaj biznesit privat, sidomos hidrocentraleve të vegjë. Kontrata të reja lidhen në muajin dhjetor dhe paguhen me letër kredit, parapaguhen punime. Nëse ka firma dhe kompani që prej 2 vitesh apo 3 vitesh presin të marrin pagesat për punë të kryera, qeveria lidh kontratën dhjetor dhe i parapaguan punimin apo shërbimin në rreth 20 kontrata. Akti normativ i ndryshimit të buxhetit u miratua vetëm me votat e mazhorancës. Ky është ndryshimi i dytë i buxhetit të vitit 2014 brenda një harku kohor prej një muaj, ndryshimi i parë i të cilit u miratua në dhjetor të vitit të shkuar.